Gjuli, ka dhona qysh je me penalltia, a doket golla e madhe, a doket vështirë, qysh doket? A ke Shife, provu ne? kur, po qysh ja. Do thot, kur vjen piktuit edhe shef se golla s'ko ka bash e madhe, do të kur je shikues, Shikues, po. të duket shumë e madhe. Po kur ti je qëto dhe thu, okej, ta shofëm. A lidhëm ne kusht, a ma jap gollës jo, i ki tre Ta tentime. jepi? I ki Po mush tre me i atje me këshyra mund është me mbrojt. Ha, du, Kështu që, s'ta jepi. Hajde, ta bëjmë gollën. Hajde. Kështu në, kur të këshysh pej televizorit duket shumë ofer, po kështu po duket shumë larg. Hajde. A je i mirë? Jena. A? Hajde. Ma... Hajde. Ua, dreq. Bra. What I said? What I said? What I Hajde said? tjetrën, hajde tjetrën. Një dark shkoj. Edhe dy dark kanë loj. Ti pas ke një tri darka mi. Nëse ta mbroj, pitet e gjulit. A? Nëse ta mbroj, pitet e gjulit. Pitet e gjulit i ki 5 euro sa shtrajt. I ki pa pare pej meje. A je gati? Si? Po kur e shikon kome që shkon kështu di që anenaj. Ma futi. Ka i ki trunin. Kuku. Hajde, final chance. A je gati? Gati. A, pitet e gjulit. Ma Pitet në e fund. Nuk shkaj burnia poshtë. Burnia. Bravo. Bravo. Një dark në pitet e gjulit.